Viva in the morning. Çfarë theti? Çfarë? Temperatura është 0. Sorry seems to be the hottest world. Sunlight's up the daytime. Moonlight's up the night. Igli është këngëtari dhe artisti ndoshta nga të paktët në Shqipëri I cili mund të përballojë një musical dhe është në sferën e tij, absolutisht. Sa dishti si është puna, sonte të hënën do shkojmë në hënë, sepse është e hënë. Viva in the morning, fever all through the night, everybody's got the fever, that is something you won't know. And a dog. In other words,